Mirë mbrëma të nderuar të pranishëm. Mirë mbrëma të gjithë ju që madhështoni këtë skenë, pa diskutim që duhet një duartërhitje e fuqishme për ta kushtë të jetë zakonshëm. Të cilët dhe mbajnë gjallë shpirtin kombëtar me këtë veshje të jetë zakonshme dhe me muzikën tonë të bukur. Dashamirës të artit popullor, artist, instrumentist, strukturat pushtetit lokale qendror, të respektuar banor të anadrinisë dhe të gjitha trojeve shqiptare, po takohemi përsëri në këtë skenë të folklorit burimor shqiptar në edicionin e 23. Kam kënaqësinë e veçantë që në këto 3 net të festivalit Anadrinia jon, të prezantojmë grupet dhe artistët në këtë skenë të shkëlqyeshme me njërë ndër figurat impozante të kulturës tonë kombëtare, zonjen e nderuar Besiana Mehmedi Tolaj. E specializuar në Tiranë e Prishtinë me 2 magistratura në muzikologji dhe kanto. Paralelisht me këtë, Besiana vazhdon rrugën e teatrit, doajenit të gazetarisë Shani Mehmeti në fushën e publicistikës artistike. Është ligjëruese në Universitetin e Tetovës, Fakulteti Muzikës. Ka performuar në skena të mëdha botërore në Evropë, Amerikë dhe ka marrë çmime të shumta për interpretimin e shkëlqyeshëm të veprave të krijuesve të mëdhenj botëror e shqiptar. Besiana është vlerë e shtuar në këtë edicion të festivalit tonë. Më duhet të them që jam njerëz zakonisht krenare dhe e lumtur që për herë të parë vi jo si këngëtare, por si prezantuese e shumë grupeve, që janë plot 21 grupe që do të performojnë përgjatë 3 netëve të këtij festivali të 23-tin me radhë. Të krijosh traditë nuk është lehtë, por duhet të them që të prezantoj në këtë skenë me një zotëri të nderuar, si që është zoti Qemajn Krasniqi, gazetar, publicist, autor i krimeve letrare dhe punëtor shumë i respektuar i kulturës, është kënaqësi dhe privilegj të jem pranë jush. Duartërhitjet më të fuqishme i takojnë këtij publiku, që për 23 vjet me radhë kanë dhënë jehon mbarë shqiptare këtij festivali Anadrinia jehon. Faleminderit dhe qofshi të bekuar. Natyrisht jam jashtëzakonisht e nderuar dhe respektuar sepse jemi në një ambient të bukur në Kosovën tonë që lulzon dhe për atë lulzim kanë dhënë jetën, gjakun, shpirtin, më të shtrenjtën, luftarët, ushtarët tanë për cilët sot e mot do të përkulemi për para tyre. Kjo është vendi i komandantëve të shuar Toni dhe Mici. Por, ky është vendi edhe një ushtari, strategu, komandantit luftës, i cili, jo vetëm një personalitet i jashtëzakonshëm në botën politike, por edhe një ardashës i cili këtë festival e ka mbajtur edhe gjatë viteve kur nuk ka qenë kryetari i komunës. Andaj, unë kam shumë kënaqësi, kam privilegj që me duartërhitjet tuaja të ftoj të parin e këtij vendi, zotin Smail Latifi, i cili do të ngjitet të skenë. Dhe oficialisht do të shpallë të hapur edicionin e 23 të festivalit Anadrinia jehon. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, të nderuar veteranë dhe invalidë të luftës së UÇK-s, Këshill organizues i festivalit folklorik Anadrinia jehon, artiste të dashur miq, të nderuar antarë të juristë profesionale, të nderuar moderator zonja Besian Mehmeti, Qemajl Krasniqi,
po mlidhemi në këtë skenë të bukur në fshatin Lejnë për të 23-in vit me radhë. Jemi në këtë luginë të bukur të Shqiptarisë, ku me 12 maj të vitit 1998, jehuan krismat e pushbe të lirisë dhe ku pas ardhjes e ditës së madhe, këtu filloi të jehoj kënga e të hidhet valja popullore. Ne jemi krenarë që arritëm të mbledhim grupe dhe artistë nga mbarë troje shqiptare, me qëllim të ruajtjes e të kultivimit traditës tonë kombëtare, duke ju përmbajtur traditës se. Kënga i ka përcjell luftëtarët e lirisë në betejë, dhe i ka pritur heron që ktheheshin nga lufta po ashtu me këngë e valë. Gjatë këtyre viteve kemi bërë shumë punë që ke festival ta mbajë të gjallë frymën popullore, duke pritur e nderuar artistë nga krahina rajone të ndryshme shqiptare. Konsiderojmë se në këtë mënyrë kemi dhënë një mbështetje të fortë ruajtjes së vlerave më të mira të kombit tonë. Festivali folklorik Anadrinia e Hën ka krijuar profilin e vetë dhe është në agendën e festave të komunës së Rahovecit. Pjesëmarrja e artistëve nga shumë vise shqiptare dhe nga Mërgata përbën thelbin e suksesit të kësaj riviste kombëtare. Në këtë skenë kanë defiluar shumë artdashës dhe dashamirësia me të cilin janë pritur nga publiku i kësaj ane, na ka shtyrë që të jemi më të përkushtuar në krijimin e kushteve e në përmirësimin e infrastrukturës e festivalit vit pas viti, ashtu sikur se mbështetja institucionale është rritur për çdo vit. Përkrahja do të shtohet tutje, sepse ky festival nuk është vetëm i fshatit Denjë dhe vetëm i komunës së Rahovecit. Ky është festival i mbar kombit shqiptar. Prandaj dëshirojmë që edhe një herë të falenderojmë banorët e fshatit Denjë dhe të fshatrave përreth për mikpritjen e këtyre artistëve, shoqërive e ansambleve, grupeve artistike, mysafirëve të shumtë, cilët çdo vit po edhe kësaj radhe i kemi këtu dhe na bëjnë të ndihemi mirë me prezencën e tyre, po ashtu edhe qytetarëve të shumtë, të cilët pritet pak për të bëhet më vonë, pra pritet që të jetë shtuhet numri i atyre që kanë dëshirë që ta përcjellin festivalin ton. Pra, kjo është pjesë, e qitë kjo të ndodhë për shkak se kjo është pjesë e kulturës sonë kombëtare të cilën e kemi traditë. Mbështetja popullore garanton jetëgjatësin, pra, të kësaj feste, pra ndaj ju bëj thirrje që të vazhdojmë, të jemi pranë njëri tjetërit për të vazhduar suksesshëm këtë traditë të pasur. Natyrisht, këtu duhet edhe meritojnë përshëndetje se cili e se cila, po këtu kemi edhe mysafirë të ardhur nga largë, kemi ishe prorë të ushtrisë qirimtare të Kosovës, komandon në stacionit të policisë, kapitenin Fazli Morina, kemi artistë si aktori i mirë njohur, pra Gjevat Limoni, kemi familjarë të dëshmorëve, kemi invalidin e zotin Fetarudi, zyrtarë të komunës, nënkryetarin, kryesuesin e kuvendit, përfaqësues nga që përfaqësojnë vlerat shumëta e që ne të gjithëve ju dëshirojmë mirë se ardhje dhe i përshëndesim. Me këtë rast, unë po e shpall në emën tuajin, në emër të qytetarëve të komunës Rahovecit, në emër të artdashësve e dashamirësve të artit, në emër të gjitha grupeve që do të performojnë për Trinet, të hapur edicionin e 23 të festivalit kombëtar të folklorit Anadrinia i Hën 2024. Urime dhe suksese pjesëmarrësve, lavdi dhe ndërime për jetë dëshmorëve, heronjve, martirëve.
tragedia këtu në mes tuaj. Dhe ta di, qielli e dheu, unë jam qeq kastrioti Skënderbeu. Këto brirë janë lahut alirie, ndaj po alë, po alë, trashëgim Shqipërie. Elixir Kosova. Kosova. Që elixir të mban gjallë. Ujë të drinit apo buke dukagjinit. Argjendi Mitrovicës apo baruti Drenicës. Kanuni lasht me fjalë burri e kështjela guri. Kuj e rëmuj nga Troja qenë kruj. Rakë mërë u pamë. Në lëk burrash, reshniku Dardan, ku vendon krye plaku i urti Ali Binaku. Deshta. Shumë kam dishrua që me kanë të trimnoj. Edhe atëherë, kur jetën na i mbushën plot helë me vnerë, ndova dhe kur mi ishte ndalueme, na shkullën planca, na togjën pragun, për ne andruam, andruam buke krip një sofër e një shtrat plot mall me lot ndërsy të mbetemi disi gjall. Era u lurinte mbi çatit e djegura. Ne ndranim pranver lëstin me pem, se nuk duronim dot robër për gjithmonë. Andaj, andruam dhe pritëm, pritëm ditën e madhe të Zotit dhe të Kastriotit. Dhe dita jonë e madhe erdhi. Të mundohet një kom trimash. Hej! Qoj grushtat popullim, ndër prenga qëptoj kapazet, dhe dyrë të burgu thyej, me dyrë të përgjakura, dhe zemër shqiponje, barose për gjithmon të kaluarën, dhe të tashmen, shkoj!
rrugën e gjakut, janë teke, janë i ri. E mja dëroj shqiptari, që hizmen e barbarit, trumbetat gjëmojnë plot lahtar. Ku jeni burra? Ku ju kam? Se vendet më të mira na i mori shkau, e shka është mazi, a i vla me vla në ndau. Në kembre burra, qka i një pshik? Nërkurs ka të grave, si të rëllet qia, se është tur për Zotin, shurët me shku Shqipnia. Ah, kjo politik lugate, politik shtrig, lel për tinake ku qedre lig. Ku jeni bi Dardan? Ish e lini Kosovën në këtë dit. Malkimi do të bjerë mbi ne dhe mbi pit. Andra dhe lotët nuk shkojnë kotë në erë. Kanë dhe të gjuhë që plasin shumë herë. Kosovë, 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 Kosovë. Mosu tremti për këtë gjë. Gjithë sa jemi do të vim që të vdesim qërë në një. Balin lartë Kosovë, trimnisht që të rosh si do zoti me Adem Jashar e Gjak Kastrioti. Betohu trimnisht dhe Shqiprisht para flamurit me Shqiponjë, që Shqipria tjetë kryezonjë. E kemi dëgjuar.